Shqipëria nuk ka plotësuar 12 kriteret e vendosura nga KE dhe është detyrë e forcave politike në vend të bëjnë më shumë për të realizuar të gjitha reformat e kërkuara. Ky ka qenë mesazhi I ambasadorit të Suedis Patrick Svensson për marrjen e statusit. Pas publikimit të raportit të tij për rritjen e nivelit të korrupsionit në vend, diplomati suedez ka rekomanduar që lufta kundër tij të jetë prioritet. Well, I think more could have definitely been done. This is a given. Unë mendoj që duhet ishte bërë më shumë. Komisioni Evropian vendosi 12 kriteret që duhet të plotësoheshin nga viti 2010 dhe në 2012 nuk janë plotësuar të 12-ta. Është bërë progres I rëndësishëm, por mbeten gjëra të tjera për të bërë dhe Suedia si partneri I Shqipërisë pret të zbatojnë të gjitha prioritetet. Është e vështirë të veçojnë ndonjë pasi janë të rëndësishme të 12-ta. Gjithsesi unë do ta vija theksin në zbatimin e ligjshmërisë. Që përfshin luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ambasadori Svensson nga Korça ka deklaruar se politikanët duhet të bëjnë kujdes me thirrjet e tyre nacionaliste që të mos kapërcejnë masën, duke ju referuar pasojave që sollën ato në Bosnjë-Hercegovinë. Diplomati shprehu shqetësim edhe për rritjen e numrit të kërkesave për azil, por pohoi se përveç të drejtave, liberalizimi I vizave parashikon edhe detyrime që duhet të zbatohen për të gjithë.